Vlora është një nga qytetet më të mëdha të vendit, por në spitalin rajonal të saj nuk rrjet shërbimi dializës për të sëmurët e kësaj kategorie. Sadik Beqiri është një nga të sëmurët e shumë vlonjat që ka nevojë 3 herë në javë për dializë, por prej 2 vitesh ai shkon në Fier për të marrë këtë shërbim, ndërsa më parë detyroi të udhëtonte drejt kryeqytetit. Jo vetëm kushtet ekonomike, por dhe sëmundja që sa vjen e rëndohet ja bën të pamundur udhëtimin drejt Fierit disa herë në javë. Ai kujton një premtim të ministrit të shëndetësisë për ngritjen e repartit të dializës në Vlorë, ndërsa shton se të sëmurët si ai janë gati të heqin dorë nga shpenzimet e udhëtimit që paguan shteti për ta, në mënyrë që të blihen pajisjet dhe dializa të bëhet në këtë qytet. Momentalisht ne jemi në katër rrugë. Me fjalë na shërbet dhe thot dil nga mua nga spitali dhe nuk më duhet gjë sa çfarë do të ndodhi për jashtë në rrugë. Edhe drejtuesit e spitalit kërkojnë që të kryhet sa më shpejt investimi për hemodializën në Vlorë. Kreu i këtij institucioni Remzi Haxhiu thot se në këtë spital janë kapacitetet e nevojshme për të pasur një shërbim për këtë kategori pacientësh. Ambientet i kemi, kuptohet. Duan një kualifikim të shkurtër persona që do ta përdorin të aparaturë, që kjo është e rëndësishme sepse ne kemi mjek të kualifikuar për sëmundjet e veshkave. Për çdo pacient me hemodializ, shteti shpenzon rreth 12.000 euro në vit. Sipas statistikave në Vlorë ka rreth 80 sëmurë që ka nevojë për dializë, ndërkohë që shpenzimet që bën shteti për udhëtimin e tyre në qytete të tjera do të mundsonin fondet për të bler aparaturat e hemodializës, që do të kushtenin kështu mundin dhe sakrificën këtyre njerëzve në nevojë.